pjesa vullnetarizmit të ndihmon që ti të rrisësh kapacitetet e tua, të fitosh eksperiencë në një drejtim të caktuar ku ti ke menduar ose planifikon veten tënde pas disa viteve, por në esencën e përfitimit dhe të punësimit. Duke qenë se nuk e kemi gjetë si ADN, si shoqëri, si koncept, unë besoj ka që është e papaguar në shoqërinë shqiptare, shikohet pak me pikpyetje shumë dhaja dhe është asgjë. Nevoja për të nxitur trind për të bashkëpunuar dhe për të dhënë një kontribut vullnetar, nuk të duhet të vi vetëm nga ata, por duhet të vi edhe nga familja. Pyetja që ti bën është, a është e besueshme? A duhet ta çojmë këtë lodër aty? A do shkojë kjo lodër tek ata fëmijët? Skepticizmi është i madh. Është jashtëzakonisht shumë i madh. Për këtë arsye unë mendoj se këtu duhet të mëshohet më shumë, ta ushqim këtë institucion i cili po krijohet, pra këtë organizëm të vogël i cili po krijohet, ta ushqim me besueshmëri. Pra këto të kenë më shumë besueshmëri. E dyta do të ishte, sipas meje, ndërgjegjësimi mediatik.